Kim Kardashian studionte 18 orë në javë për të bërë avokate. Kim Kardashian nuk dorëzohet, pasi bëri për vete një botë të tërë me fotografitë e saj të nxehta, është gati për t'u përkushtuar një profesioni serioz. Bashortja e reperit Kanye West në një intervistë ka treguar se ka nisur seriozisht të studiojë pasi dëshiron që të bëhet avokate brenda vitit 2022. Për t'i arritur qëllimit saj, thot se që nga vera që lan pas, studion pra 18 orë në javë. Tregon se pasionin për drejtësi e ka në vena pasi i ati Robert Kardashian ka qenë një avokat i rëndësishëm. Kim tregon se ka pasur gjithmonë interes për çështjet ligjore, por tani ndjen se ka ardhur koha për t'u përkushtuar seriozisht. Në Kaliforni SBA nuk ka nevojë për diplomë për të bërë avokat. Mjafton që të merret provimi pas mësimeve 4 vjeçare.